Turqia ka bllokuar aksesin në platformën sociale Instagram, njoftoi të premten Autoriteti për Teknologjinë dhe Komunikimin në Turqi. Autoriteti nuk ka shpjeguar arsyet dhe as nuk ka bërë të ditur se sa do të zgjasë kjo ndalesë, e cila pamundson aksesin edhe në aplikacionin e Instagramit në telefonat celular. Ky vendim vjen dy ditë pasi zyrtari turk për komunikimin Fahrettin Altun kritikoi Instagramin për, siç tha ai, ndalimin e postimeve ngushëlluese për vrasjen e Ismail Haniyeh, liderit politik të Hamasit, grupit palestinez të shpallur organizatë terroriste nga SBA dhe Bashkimi Evropian. Kjo është thjesht censur, tha Altun, drejtor për komunikime në presidencën turke, duke thënë se Instagrami nuk ishte përmendur ndonjë shkelje në rregullat e tij kur e kishte marrë këtë vendim. Kompania që ka në pronësi Instagramin, Meta, nuk ka bërë ende komente për ndalesën dhe as për deklaratat e Altun. Autoriteti për Teknologji dhe Komunikimi Turqisë e publikoi vendimin e tij më 2 gusht në faqen e tij të internetit.